Musafirja unë për sonte nuk këndon thjesht me zë, por me shpirt. Çdo fjalë që del prej saj mban kujtime, plagë, dashuri e fuqi. Është artiste që nuk flet shumë, por kur flet, të mbetet në mendje. Tani e shohim se çka na pret sonte. Mos më thuaj kam jaft njerëz që me ta unë ta ndaj jetën. Edhe detët kanë mjaftuj, por nuk mund t'ma shuajnë etjen. Nëse do mos fol me mua, fol me mua. Edhe n'heshtje ty të dua, edhe n'heshtje do të dua. Gjithmonë një je për mua. Mos haro, kujto fjalët e mia. Bota ka një fund e jo dashuria. Mos haro, kujto fjalët e mia. Bota ka një fund s'ka dashuria. Mos më thuaj kam jaft njerëz që me ta unë ta ndaj jetën. Edhe detët kanë mjaftuj, por nuk mund t'ma shuajnë etjen. Nëse do mos fol me mua, mos fol me mua. Edhe n'heshtje ty të dua, edhe n'heshtje do të dua. Gjithmonë një je për mua. Mos haro, kujto fjalët e mia. Bota ka një fund e jo dashuria. Mos haro, kujto fjalët e mia. Bota ka një fund s'ka dashuria. U rikthyem sërish në studio, tani është koha për bisedën të cilën do ta zhvilloj me musafirën time këtu për sonte. Është kënaqësi e jashtëzakonshme që afër vetës ta kem Flora Gashin. Mirë se erdhe, Flora. Mirë se u gjeta, faleminderit. Të karakterizon ky zëri i bukur që e ki dhe po e quaj kushtimisht ajo dhimbja e bukur që vjen nga zëri, vjen nga jeta në përgjithësi apo nga arti? Unë e kisha me thonë Genta që ma tepër është pjesë artistike. Menoj që çdo këngëtar, çdo artist, çdo këngëtar i mirëfillt pjesën e dhimbshmërisë dhe të gëzimit
e tregon përmes zonit, edhe kështu që nashta njerëzit gjithmonë mendojnë që tekstet e tona, këngët e tona lidhen edhe me jetën tonë personale. Po jo, unë kisha me thonë ma tepër është pjesë artistike, normalisht edhe dhuntia e Zotit. Absolutisht. Diçka që e ndjen ndoshta me shpirt, Patjetër. e jep me patjetër edhe Patjetër. ndjeshmëritë e Do me pjesa thonë, tjetër. Pjesë artistike kisha me qujtë ashtu. Çka mendon për kurimet e muzika, do thot për muzikën në ditën e sotme? Qysh e vlerëson faktin që ndoshta ma tepër po vlerësohen klikimat se sa vetë arti për brenda një kënge? Për këtë pjesë, Genta, unë kisha me thonë, mua, po thuj se nuk unë bojnë shumë përshtypje puna e klikime. Unë e kam këngë që ndoshta pak shumë kanë klikime, po janë këngë bukra. Unë mendoj që gjithmonë duhet një artist, një këngëtar me pru këngë të mira, dhe kështu që nuk menoj që është, gjithmonë menoj që është kënga e mirë. Kur e bani këngë të mirë, një mesazh të mirë, e përcjell të publiku, të foncat, puna e këtyne klikime nuk më banë shumë, mu personalisht përshtypje. Pra, ka raste, Flor, kur ndoshta për një këngë caktuar ti e ke ndje jashtëzakonisht shumë edhe ke prit që ka me shpërthyt themi, sidomos nga klikimet, mirë po, ndoshta ka ndodhur dhe kundër. Është shumë e vërtetë se ka raste që nashta një këngë, jo vetëm unë, po flas për gjithë artistat presë shumë për një këngës, edhe ajo nuk hec nashta sa duhet, edhe sa e ka vlerën. Nashta një tjetër që ti nuk e prit hiç prej asaj hec ma tepër. Kështu që për ata nuk bazohen asnjëherë në klikime. Unë gjithmonë kam këngë që, do me thonë, që kum sjell që kanë temë shumë të mirë, që mu më pëlqejnë shumë. Që të prekin ashtu. Që më prekun, publiku i don, i kënon bashkë me mu, po kur e këshyr aty në YouTube nuk ka shumë klikime. Edhe për atë arsye, puna e klikimeve nuk më banë shumë përshtypje, isha me thonë, ashtu. Publiku kanë dëshirë pak me ndëgju edhe për te muzikës, për sa i përket Flora Gashin këtë rast. E dim që ke kaluar shumë etapa në jetë dhe me padyshim sfida, peripeci, e gjithçka, gjërat bukura, gjithçka tjetër. Ka pas ndonjë etapë tjetës që e ka ndryshu Florën, themi, ashtu ka ndonë ndonjë ndryshim jashtëzakonisht i madh për brenda teje, e veçan ndonjë etapë tjetës këtë rast? Po Genta, padyshim që periudha, pjesa kur më kanë ardhur, do me thonë, fëmijët në jetë, jam bonon, edhe unë si çdo femër tjetër e kum dje atë lumturi, edhe normalisht që e kum po botën ndryshe, jeta em ka mo një kahje tjetër. Jo më këtë thonë që fëmijët ta ndryshojnë jetën, edhe ta ndryshojnë atë botë kuptimin, do të thotë, edhe mënyrën që shishojnë mande gjanat. Patjetër, si çdo femër tjetër që është normalisht kur bëhet nonë, edhe është e lumtur me gjithçka përreth vetës, ashtu e ndjej edhe unë. Konsiderohesh si një grua mjaft e fortë, dhe me siguri njerëzit të njoft si tillë, do të thotë si një grua shumë e fortë, e kanë atë pritshmërinë që ti duhesh me qenë gjithmonë me plot energji, gjithmonë me qenë aty për ta. A të lodh ky fakt? A lodhët Flora? A i ka ato momentet që edhe ty duhet ndoshta hapësirë dhe pushim këtë rast? Patjetër që profesioni jonë është i lodhshëm, puna jonë që na e bëjmë e punojmë është jashtëzakonisht e lodhshme, po çdo profesion kur e ban me kënaqësi, edhe profesioni jam në këtë rast është që e bëjmë me shumë kënaqësi, edhe absolutisht kur çdo punë kur e ban me kënaqësi nuk e ndjen edhe lodhjen. Normalisht që lodhum, i kemi ato vështirësitë, po prapë se prapë e bëjmë me shumë kënaqësi. Kur jemi të kjo pjesa personale, po du pak me prek edhe pjesën e familjes, a ka Flora ndonjë këshill ose ndonjë mesazh që ndoshta ti kishe pas qef me marrë për prindve tu, nuk e ke marrë, ndoshta tani e ndin nevojshme do thot mja përcjell fëmijëve tu? Po me fol për vitet na kur kemi qenë fëmijë, ka qenë tjetër kohë Genta, edhe kështu që në atë kohë
besoj unë edhe çdo fëmijë kemi pas pak ma tepër respekt ma të madh. Jo sot që nuk kanë fëmijët e tonë respekt, po koha ka qenë ndryshe, do me thonë, kanë pas respekt, me thonë kështu popullori janë skuq pak ma tepër para prindërve kur e kanë bo një Shumë e gabim apo një diçka që nuk është dasht me bo. Kështu që është një kohë tjetër atëherë dhe një kohë tjetër tash. Normalisht edhe unë thash edhe ma herët si çdo non tjetër i këshilloj fëmijët gjithmonë për një rrugë ma të mirë, do me thonë ata janë shumë mirë, për rrugë të mirë, për me punu mirë, me punu drejt, thjesht mu konë rrugë Zotit. Edhe kështu që deri tash mirë. Ja the shumë mirë që ndoshta këshilla I që këshilloj, kishe mujt me i marrë këshilloj. dikur prej prindve tonë, nuk vlen ndoshta të njëjtat mirë, po vetë se absolutisht po, etapa Po besoj që është krejt një tjetër kohë, atëherë me tash, do me thonë, duket ma lehtë tani apo atëherë? po tash është ma letë, po menoj, tash e kanë fëmijët ma letë, se unë personalisht fëmijëve të mi, gjithmonë javë kum ofru atë mundësin që çdo gjë si e keqen qoftë apo e mirë, me komuniku me mu, me shpreh, do me thonë si të keqen, si të mirën me mu, thjesht javë kum ofru këtë mundësi, edhe kështu që unë po menoj që e kanë ma të lehtë fëmijët tash, se na përpara, për shembull, na nëse kemi bo një gabim ma të vogël, na e kemi pas atë frikën gjithmonë qysh dojna mja tregu prindit, edhe pse edhe prindët tonë edhe atëherë kanë ditë me falë, kanë ditë më na ledhatu, thjesht më na si, po tash është krejt ndryshe. Krejt ndryshe. Krejt ndryshe. Tash është shumë ma letë. Për fëmijët tash është shumë ma letë. Pajtohen plotësisht. Se fëmijët e mi, vajzat e mia i kam, muj me thonë edhe shoqe, për çdo, do me thonë, për çdo gjë konsultohemi bashk, për medalj, për shkollim, për veshje, për gjithë shka, do me thonë, e kemi atë komunikimin, jo si none bin, ndoshta po sukur shoqe, shoqe me djalin, edhe për ata menoj që është shumë ma letash. Sa mirë me pas një raport tillë. Kur është era fundit, ndoshta Flora që dikush e ka pa tamam vërtet, ashtu si që është Flora, për te imazhet që e ketë ndërtuar si Flora Gashi? Ginta, unë absolutisht nuk ndryshoj prej Florës që jam. Do me thonë gjithmonë si në publik, si me familje, si me njerëz të mi, me miqt, me shoqërinë, jam po e njëjta Florë. Gjithmonë mundohem mu konë shumë pozitive, shumë e hareshme, për krejt njerëz që m'njohin jam një person shumë pozitiv, edhe gjithmonë e njëjtë vaja Florë. Qysh m'nje publiku, familja, gjithmonë kështu jam. Sa mirë, sa mirë. E the edhe vetë që karakterizon energjia dhe humori, gjithë shka tjetër. Mirë po më intereson, kur ke mundësi me qëndru në heshtje, do të thotë, kur Flora e gjen atë periudhën e vetë me hesht, çka mendon mas shumë ti? Gjithçka, gjithçka. Varet prej momentit Gint. Mendoj shumë shpesh mendoj për familje, për prindët e mi, me të drejtë edhe nuk qëndrojnë mirë edhe me shëndet edhe i kam larg vetit gjithmonë, janë mërgjem. Menoj shumë për fëmijët e mi, kur si kam ofër vetit, ku janë, qysh janë, qa po bojnë. Edhe gjithçka vjen mendje kur je vetë, kur je heshtun, veç asnjëherë, absolutisht asnjëherë kështu me mujt me qetësu trunin, me pushu, mu kon krejt e qetë jo, gjithmonë diçka të vjen mendje. Jo rasisht e bëra pyetjen e mendimeve dhe çka mendon Flora, përderisa ishim tu e zhvillu bisedën, a mendove për një qas pse kemi lënë edhe një karrige të zbrast apo jo? Me të drejtë njëherë deshta me të pyet në fillim, po nuk e di që shikini. Nuk shkoj mendja. Jo, absolutisht nuk e di pse. Se unë prita deri më tani mos po më pyet Gjenta më fale, a e keni harru këtë karrige apo jo, çka ka ndodhur? Absolutisht. Përshëndetje, mirë se na ke ardhur. Ta shpedi për shka karika. Ku je syni jam? Që ka me mirë. E kemi nitën këtu. Faleminderit shumë faleminderit. Ka dash me surprizu mamin e vetë bukën. Se prita, seriozisht nuk e prita.
Nita, sa kohë ka që ju ke bashku skenës muzikore këtu tek ne? Prej vitit 2021. Okej. Ka qenë ndoshta prej kohës kur ke qenë fëmijë kjo dëshira Po. me qenë një këngëtare ardhshme dhe po besoj që padyshim modelin më të mirë e ke pas në shtëpi, cila të ka rritë në këtë rast. Normalisht. Ka qenë po. mami inspirim? Si për çdo fëmijë tjetër që nana është shembull, prindi, secili prind, si nana, si baba është shembull për fëmijë. Normalisht që edhe për mua ka qenë mami, edhe është inspirimi jemi, është idoli jemi. Çfarë ndjesie e mirë, Flor. Qysh e ndin veten këtë rast? E di që prej 4 fëmijëve vetëm Nita është ajo që vetëm mirret Nita. me muzikë dhe Vetëm Nita është që mirret me muzikë, ndjen, çka kemi me thonë. Si është po nona besoj për e momentin vlad, është shumë mirë. skenën ndjen shumë mirë. tashmë e ndoni bashkë dhe po besoj që është komplet tjetër emocion kur del me Nitën në skenë dhe interpretoni bashkë. Sinqerisht, shumë emocion i mirë, edhe me të drejtë edhe kur shkoj me Nitën edhe një farë sigurie pak ma tepër, kështu e ndjej mrena vetës, është ndjenjë shumë e veçantë. Qysh është kjo pjesa? Kur kënon me fëmin tanë është një, absolutisht është gjoja ma e mira që mundet me pas një nana, po edhe një babë, do me thonë. Është ndjenjë shumë e mirë me fëmijë me këndu. Po të pjesa e kritikave, për shembull, me siguri ndryshe i merr kritikat kur drejtohen ty, ndryshe kur drejtohen tek fëmijët e tu në këtë rast për sa i përket nëse jeni të njëjtin profesion. Po këto deshta me thonë që edhe kur shkojna në dasma po në brami me Nitën, unë e gjithmonë i tham Nitë do të kur del me kënu, më munu, me dhonë maksimumin, se ndryshe nashta e pres prej një dasmojit apo pa marrë parasysh prej një organizatorit ku na jemi tu këndu, ndoshta me një shoqë, me qenë se edhe për shoqë absolutisht nuk unë vje mirë nëse vjen organizatori edhe më thotë një kritik ose diçka, po. Ama dhimbja për fëmijën ndryshe. Po, kritika për fëmijën ndryshe. Gjithmonë e tham edhe me shoqëni harë dikush me më thonë, Flor, po më vje keq, po Nita ose vajza, apo del drejti me vazhdu se s'po na pëlqen, në vend e la. Aty dalet gjithçka. Dham po, natën e mirë, deri që tash e vazhduam edhe për ndërprejmë këto. Nita, kena me të pa ma shpesh me projekte muzikore? Duhet tash tutje ka mu aktivizu ma tepër, normalisht. Po, Besoj që po. nëse guxoj me të pyet, ka jeta private, ka diçka të reja? Do më thonë, mami që ka rrugës me u bo gjyshe. Ja, gjyshe une jam bo ma herët. Okej. Do më thonë, Florën e kemi gjyshe. Gjyshe une... Gjyshen ma të bukur në stratë. Që 5 vite Okej. e kam besën, une 5 vjetë në Gjermani jeton, Amblën. O, sa mirë po më vjen. E përshëndesim nga studio, Faleminderit, ta përsamërsisht. tham me shumë sinqeritet, ma shumë se krejt fëmijët e du. Edhe mba njerëzakonisht mu një mirë, do me thonë, gjyshe nashta për herën e dytë Nita. Po, unë kure dëgjojsha ma herët prej prindve, prej babës, nanës, prej ma të moshumve që thoshin ma shumë duhet fëmija i djalit apo i vajzës, nipja, po mbesa se fëmijët e tu, thosha, së është e mundur, adjen qysh. Amo ishe vërtet që mbesa, po flas tash për mbesë, nipa halo, po pres në të ardhmen. Veç me të vërtet shumë Ndjenja ma e bukur në shumë ndjenja ma e bukur. Jeni gjithmonë të mirë së ardhuna këtu në studion e Showtime. Faleminderit. Me shumë kënaqësi e kisha lënë skenën për ju, për interpretimin vazhdim. Faleminderit shumë, shumë faleminderit. Faleminderit juve. Faleminderit. Lute, nona vjen, rje dhe si vjet, aman rje
Qana kala mrena, një bunarën midis. Qana kala mrena, një bunarën midis. Oh, mos e pini ujtë o vëllazën, e kanë zehërlis. Aman, aman e vaj për djem të rim. Oh, mos e pini ujtë o vllazën, e kanë zehërlis. Aman, aman e vaj për djem të rim. Qana kala mrena, nisa prej Stamollit. Qana kala mrena, nisa prej Stamollit. Oh, lumja nana ku po të qojnë, kareshi dushmanit. Aman, aman e vaj për djem të rim. Oh, lumja nana ku po të qojnë, kareshi dushmanit. Aman, aman e vaj për djem të rim. Qana kala mrena, nisi me rashi. Qana kala mrena, nisi me rashi. Atë varunit e dëvranit të vllazën, nëre qadër tu ishti. Aman, aman e vaj për djem të rim. Atë varunit e dëvranit të vllazën, nëre qadër tu ishti. Aman, aman e vaj për djem të rim. Rini jam kaloj, ty duke të prit. A e dini dashur, sa shumë jam mërzit. I ke u të rete, natë kurbe të zi. Më lënë kujtime, e pa dashuri. Më lënë kujtime, e pa dashuri. E pa dashuri. Kohën nga dal po kalon, ti nuk jetu jar. A e dini dashur, mali sa m'ka mar. Mali sa m'ka mar.
shkove, premtimet që mi dhe shumë shpejti harrove. Ishin fjalë dhe premtime që kur s'mi plotsove. Ma shkatrove jetën time, me tjetrën ta shkove. Ma shkatrove jetën time, me tjetrën ta shkove. Me tjetrën ta shkove. Kohan nga dal po kalon, ti nuk jetu jat. A e dini dashur, malli sa m'ka marr, malli sa m'ka marr. Kohan nga dal po kalon, ti nuk jetu jat. A e dini dashur, malli sa m'ka marr, malli sa m'ka marr. Kohan nga dal po kalon, ti nuk jetu jat. A e dini dashur, malli sa m'ka marr, malli sa m'ka marr. Kohan nga dal po kalon, ti nuk jetu jat. A e dini dashur, malli sa m'ka marr, malli sa m'ka marr. Kure për colla yllë berin, ktheva hyranot. Kur ja pashma në dzerë në vjerur, ja lava me lot. Mos e laj me lot, o i zano, mos e laj me lot. Se shkon viti par mo i zano, por si dita sot. Mos e laj me lot, o i zano, mos e laj me lot. Se shkon viti par mo i zano, por si dita sot. Shkuan muje, shkuan vite, zemra na do qflak. S'na lan hallet, s'na lan dertet, me jetu e bashk. Vitet e gurbetit ty liber, qofshin të mallëkun. Dahu nane bira yliber, dahu burre gru. Vitet e gurbetit ty liber, qofshin të mallëkun. Dahu nane bira yliber, dahu burre gru. Mora harqet dola në bashkë, gjërgjef me punu. Prej mërzis për mbi gjërgjepo, plasa
po me qanë zemra këtë natë bon me mal e mërzi. Telefonit po i ripran kur po më thret ti. Telefonit po i ripran kur po më thret ti. Në telefon tanë dëgjoj zonin me t'pas ka mundësi, aman e ja djalon ka gurbeti ti shoh sytë zi. Në telefon tanë dëgjoj zonin me t'pas ka mundësi, aman e ja djalon ka gurbeti ti shoh sytë zi. Në përshtylla telefonit zogjët po kënë dojnë, hapa hapa ju shkoj mas zonin t'jam dëgjoj. Në përshtylla telefonit zogjët po kënë dojnë, hapa hapa ju shkoj mas zonin t'jam dëgjoj. O faman, kur s'ma din halin që kam, o faman, e vaj me det që më të shpirti me siklet. Pa ndëgjoni ju shok se qka po ju them, nga maraku hiq një dorë se mbani verem. Pa ndëgjoni ju shok se qka po ju them, nga maraku hiq një dorë se mbani verem. O faman, kush s'ma din halin që kam, o faman, e vaj me det, o shmë të shpirti me siklet. zemrën moj, vet ma ke falë syrin moj, vet ma fali dashunin, na
dëshira ime me u taku e shoh vetën sa jam me dashuru, sa shumë e du. Nga dëshira ime me u taku e shoh vetën sa jam dashuru, sa shumë e du. Tjetër që te dola, sy e shirin e takova, me i vajzë t'bukur i shpërdore, n'atë vend vetën e ndalova. Nga dëshira ime me u taku e shoh vetën sa jam me dashuru, sa shumë e du. Nga dëshira ime me u taku e shoh vetën sa jam dashuru, sa shumë e du. Nga dëshira ime me u taku e shoh vetën sa jam dashuru, sa shumë e du. Motërveç më thuj, a jeni gati me martu djalin ma frik? Prej gurbeti daja vjen, valla ma të mirin trip, i ka zonë qka bon daja për një. Motra zemër ty të ka, pa dajtar s'ka me u pas, s'ka me u pas. Ka me djek për një pintem, ka me drit daja t'vend, das ma jote do të mbahet mend. Lumja motra për ty vlla, prej gurbeti drejt hajdet e na. M'ka marrë malli ftyren me ta pa, Daja për një bini drejt e kam, nga kujtohet asma sa t'jem gjam. e një bidajen po e pret, Do të dridhet
tara njohet. Tu i kalu, në djallun jam taku, sa herun që e takoj, me fjall dua ti tregoj. Rrugës isha tu i kalu, në djallun jam taku, sa herun që e takoj, me fjall dua ti tregoj. O mër djallur djalliri, se në ty kam randa shti, a e din se sa të du, veç për ty jam tu i mendu. Rrugës isha tu i kalu, në djallun jam taku, sa herun që e takoj, me fjall dua ti tregoj. Oh mër djallor djalliri, se në ty kam randa shti, a e din se sa të du, veç për ty jam tu i mendu. Ti kur kaloj, me buzëqeshje e shikoj, por nuk di si ti tregoj, se atë shumë e dashuroj. Gjdo her pran ti kur kaloj, me buzëqeshje e shikoj, por nuk di si ti tregoj, se atë shumë e dashuroj. O mër djallë ty du me thom, se në zemër su në mbaj, du ta shprej një dashuri, që mbaj sa ko për ty. Djallor djalliri, se në ty kam randa shti, a e din se sa të du, veç për ty jam tu i mendu. Oh mër djallor djalliri, se në ty kam randa shti, a e din sa dashuroj, këtë këngë për ty e këndoj. A e din se sa të du, veç për ty jam tu i mendu. Hajde, hajde të këndojmë, zemra tona ti bashkojmë, a e di sa dashuroj, këtë këngë për ty e këndoj. Çdo natë e mirë fillon me një histori të bukur. Sonte jetuam bashk, i ndajmë emocionet dhe tash është koha ta mbyllim me buzëqeshje. Por para se të ndajemi, faleminderit VM3 për skenografinë, si dhe faleminderit edhe sallonit Njomza. Nga ekipi Showtime ju themi natën e mirë dhe shihemi së shpejti.